Bashkia e Pogradec ka vijuar punën duke ndërhyrë në pjesë fundore të lumit të Vërdovës, i cili ka grytë derdhjen liçen ku i është bërë rehabilitimi dhe pastrimi i argjinaturës. Gjatë stinës së dimrit aty ku rrishit kanë qenë të shumta, shpeshherë kanë sjellë probleme në bllokimin e këtij lumi ku edhe ka dalë nga shtrati duke gërryer një pjesë të rrugës për shkak edhe të ndërtimit të urave që bëjnë vetë qytetarët pranë shtëpive të tyre apo edhe me hedhjen e mbeturinave të cilën kanë bërë që të bllokohet dhe të gjithë të dalin në sipërfaqe. Kjo bashki ka ndërhyrë deri në pastrimin apo edhe thellimin e lumit, por tashmë po merren masa edhe për përshtatjen e një pjese të zonës për futjen e barkave dhe motorbarkave në ujërat e liçenit. Gjatë monitorimit që kemi bërë përgjatë këtij lumi, është vënë re se po ndërhyhet me përpikmëri. Ky lum tashmë është pastruar dhe zgjeruar ku uji do të rrjedhë lirshëm dhe nuk do të kemi mbledhje uji apo hedhje mbeturinash ku do të eliminohet edhe era e keqe pasi tani jemi në sezonin e verës. Aty ku temperaturat janë të larta dhe vizitorët janë të shumtë dhe përgjatë këtij lumi është edhe shëtitoria e qytetit, ku nuk do të ketë një panoramë të shëmtuar, por do t'i rikthehet vëmendja edhe nga bizneset pranë këtij lumi, me qëllim që të eliminohen pa pastërtitë që ishin mbledhur deri më sot. Nuk do të ketë më grumbullim të inerteve, por do të krijohet një hapësirë e cila do të jetë e lidhur me pjesën e plazhit. Pasi plazhi këtë vit ka marrë një zjarrim dhe do të mirëpres të gjithë vizitorët vendas apo edhe turistët nga jashtë, pasi jo vetëm si një qytet i bukur dhe me një hapësirë të mjaftueshme për plazh, por edhe si një zonë e gjelbër.